Nisi më gjërësisht me informacionet të tona par përëmbimin e vrasjen e Young Prengës në janartë të 2020-ës, kopshtari kompleksit Golden do të vuaj dënimin me burgim të përjetëshëm. Festim Bejgjdili nuk ka bashkëpunuar, ndërsa trupit të ndjerit nuk u gjithë kur. Gjukata e posaqme ka dënuar me burgim të përjetëshmë festim Beqdilin, i akuzuar për vëmbimin dhe vrasin e janë prengës në janar të 2020-ës. Krahas kopështarit të kompleksit Golden, GKKO dënoj me tre vite heqe lirie edhe olë si Turjan, për akuzën e veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Ky i fundit u lirua me njëherë pasi e ka vuaj të me qëndrimin në para Gjatë letzimit të pretencës, pak i tha gjukatës se beqdili shiet në kamerat e Golden Resort duke pastruar vendin e krimit, dhe më pas nga rkon kazma dhe lopatat në një furgon në të cilin mendohet se u transportua jashtë kompleksit trupi i pajeti prengës. Heto esit kanë dyshime se Beqdjili është personi që ka djeni për vendin se ku është groposur trupi i pajeti viktimës. Me gjithse janë kryerë kërkimet të shumëta, prokuroria nuk e ka gjetur ende trupin e pajet të prengës. Filimisht të ndaluan edhe disa personat e tjerë, por më pas u liruan për munges provash. Referuar hetimeve, shkak për njari në bë vjedhja e njësasi e kokainë në portin e port smuthit në Angli. Grabitje për të cilën, dritan e gjepje e gëntian funici fajsonin vëllajnë e viktimes, astrit prengën. E për të folur për këtë njari e që ka ndodhur uh, në atë kohë, kush hetohet se është pas kësa i njarje, uh, për këto do të flasim uh, në vim, me më në studi është të gazetari Njëvej Rëzhebina. Njëvej, mirë se erdhe. Mirë se gjë. Për të rrisil pak në vëmëndjen e publikut edhe këtë njarje që të rënditi jo pak qytetarët? Uh, fakë kjo është një njarje e fillimit të vitit një 2010 dhe uh, letemi jam për nga është viktim kolaterale në këtë histori, pasi a nuk ka lidhje direkt me shduke një sasi e në një port të, të, të Anglis, ku dysho që vla jam për ja ka vjedhur një grupit e strukturuar kriminal, uh, bëhet fjalë për bë, dy një personaz mjaft të njohur, Dritan Rexhepi, i cili ndodhet në në burg në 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 Ekuador, por edhe një tjetër personaz Gentian Doçi, edhe këta të dy persona të cilët janë në dosjen e prokurisë si persona të cilët dyshohet se kanë organizuar dhe pikërisht duke qenë që humbi kjo sasi kokaine, e, këta persona rrëmbyen janë prengën vëllain e personit të cilit ky grup dyshonte se i kishte vjedhur kokainën dhe Më pas, trupi ti nuk u gjetë kur, pavarësi se kishte video dhe fotografi që a kishte hyrë në një resort në në qytetin e Shijakut, por policia pas gati dy vite e gjusë së mende nuk ka arritur të gjejt gjej trupin, që ka do të alithë direkt më pas edhe, edhe më personat. me personat. Po pëse u dënua uh, kopshtari? Po sepse, sepse kopshtari del në videot dhe në, në fotografi të cilët është marë pëstaj me, me, me pastrimin e asaj që ka ngelur pas nga nga trupi janë përengës, pasi në U video... Nuk gjëndën gjurëm gjaku që dje që janë të atit, apo nuk, janë? Nuk është gjetur asë një prof që mund të lidhi me janë përengën. Kështu që prokuria duke shënë që kishte disa prova për këtë person, të ndoj disa erë që ta bënd të bashkëpuntor, pa i ka qëndruar dhe themi, si një murë dhe më mirë ka zjedhur të dënohet me burgim të përjeqëm, se sa të flasi, të flasi për ato histori. Por ajo që ka e bënd të frikësh me këtë nxarje, është se si grubet kriminale me kash, me kash letësia letësi rinë që të... Me, me ka që letësia që të marrë një person, të ashtukin dhe pavarësis të ka edhe video dhe foto, uh, policia dhe përguria a, nuk ka rinë uh, të ajgjej do të. Uh, kështu që, por ajo, që, që ka mund të them tjetër është që grupë uh, përguria, uh, përguria krimet vëtër, më falë, përguria spakut, pasi është spaku që, që e ka këtë qështje, ka registruar një jetim tjetër dhe po ndjek disa e time, për kjo është një, është një procedur rutin e spakut pasi nuk arrit, nuk arrit të, të identifikoj të gjith të gjith grupin që është marrë me zduke në jangë prengës dhe në hap një tim tjetër dhe në ban aty nëse në tardmen në në do ketë prova dhe do ketë indicje që mund të arri hapin do jetë aty për të rihapur pra momente, trupin nuk është gjëndur prova nuk janë gjëndur, nuk ka një njëri që është që dihet se kush e ka urdhëruar, apo kush ka kryer ekzekutivimin, apo vetëm të jeshtë... Dëmë kush e ka urdhëruar të gjithë të njarjet pak të ndijet, sepse del nga dosja e përguris dhe është drektanë e rëgjepi dhe gentian do që pasi dyshot e thash historin, paga shumë dhe paga shumë dijen organizatorët, por në momentin që Uh, nuk ke një trup që ti mund ta, ose nuk ke edhe një armë të krimit e me cilë të dysho që kanë ndodhur, atër kjo është, kjo është një gjarje tup. cilë është e vështirë për të uzbardhur. Që... Po, Dyshot apo është e kanë vërtetuar se janë këta dy persona? Janë pyëtur ata, kanë pasur? Uh, Dyshot që janë këta persona, uh, përguria dhe përguria uh, spark në atë ko uh, dhe përguria e tiranës, pas i si filimishu mor përguria e tiranës me këto histori, Uh, u angazhuan dhe arritën të zbardhin të gjithë puzzle-in, mm -hmm. por mungojnë mungojnë aktorë dhe çka është më rëndësishmja, mungon trupi i viktimës edhe arma me të cilët dyshohet që që ka ndodhur krimi, por e thash për te për te historisë është është e frikshme se si ë, grupet kriminale me kaq lehtësi arrin të rëmbejnë një person në në pothuajse në edhe më pas tash dukin pavarësisht se në ka edhe edhe video dhe foto në për këtë, për këtë histori. Nuk është rasti parë, po kjo është më flagrante, pasi kemi dhe video dhe foto dhe uh, personajet kërësorë arrin të i shpëtojnë kësa historie. Jo, kur them nuk është rasti parë, sepse kemi dhe një rast tjetër që nuk është gjëndur trupi. Po, uh, po kjo është, është histori tjetër, ndo është e Vis Martinajt. Uh, jo, e kisham për uh, atë të fushkrujës, është një tjetër nga fushkruja? O, po, uh, bështë edhe një personaj tjetër në fushkruje, bëhet fjalë për një njëjarë të vitit 2013, 2014 ndoshta, por edhe me atë rrasë kishim video, mm -hmm. pasi a ju rëmbyë nga disa personat të cilët ishin të veshur dhe me dhe uniformat policie. e policie dhe kanë kaluar gati 6-7 vite nga shduke ati dhe policia nuk... nuk ka nuk ka një nuk ka një personajit cili mund të thot që e ka bërë kjo por në ndryshim nga nga shdukja e në versta fukës edhe shdukja janë prengës është që të paktën, të paktën, dhe më thënë, në, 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 në kompleksin në, në Shia, kemi kemi video dhe foto të cilat të në nëzirin trupin e, e viktimës dhe dysho që a mund këtë vdegur atë, do më dhe në shti vdegur në atë video që është publikuar. Që që kurse kjo historia e nëndërës të fukës është më ndryshme pasi kemi vëdë momentin që a i dhe më pas nuk dhjetë asë gjë ja. për të, pavërsi se edhe pra të kemi një tim të hapur që shëndron aty, por ka 7 vite dhe prokuria dhe policia nuk kanë arritur të mbledhin një provë që mund të thonë që do ta rihapin këtë çështje. Dhe tani rasti i tretë i Vis Martina që nuk dihet se çfarë ka ndodhur. rasti i Vis Martina ato ashtu <laughs> nuk kemi dypiz, nuk, et, nuk, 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 pra nuk kemi një video që që thuash se ai është rënbyer, kështu që, që kemi të... vetëm vetëm disa versione të ngritura nga nga prokuria dhe policia për një, një skenim dhe për, ose për një rënbim për momentin vetëm rënbim pa pasoja. Djevit falenderoj shumë që ishe me ne. Faleminderit.